Partia Demokratike e drejtuar nga Sali Berisha ka vendosur të ndryshojë statutin për të përmbyllur procesin e bashkimit me grupin e deputetëve të Gazmend Bardhit, për të shmangur votimin nga një Këshill Kombëtar i cili përfshin njerëzit që mbështetën Berishën në betejën kundër Bashës prej shtatorit të vitit 2021. Lideri I opozitës Berisha ka zgjedhur formulën që për shkak të posteve që deputetët mbajnë të jenë pjesë e kryesisë. E Gazmend Bardhi agron gjakmarkaj të bëhen nën kryetar të Partisë Demokratike. Në rast se pas përcaktimin të përbërjes së kryesisë së PDSH, deputet anëtar të kryesisë së Grupit Parlamentar të Partisë Demokratike të Shqipërisë nuk rezultojnë anëtar të saj, këta të fundit kooptohen me vendim kryesie. Në rast se pas zgjedhjes së nën kryetarëve, rezulton se kryetari I Grupit Parlamentar të PDS dhe sipas rastit, nën kryetari I Kuvendit të Shqipërisë nuk janë fitues sipas kësaj procedure, atëherë ata automatikisht konsiderohen nën kryetar të partisë për shkak të funksionit. Rjedhimisht në struktura drejtuese të PD-s hyn Gazmend Bardhi, agron gjakmarka, Jorida Tabaku e 5 deputet të grupit Bardhi, ndërkohë që në kryesi do të hyet edhe Tomora Dizoti, I cili prej kohësh një Sali Berishën si kryetar. Argumenti kryesor I PD-s për katapultimin në struktura drejtuese të grupit Bardhi pa votim është për hir të bashkimit. Por kjo zgjedhje politike bie në kundërshtim me çfarë Sali Berisha deklaronte e premtonte në vjeshtën e vitit 2021 kur nisi betejë kundër Lulzim Bashës dhe Lëvizjen Foltorja. A I kemi ne potencialit të bashkimit? I kemi plotësisht me të vetmen gjë që duhet bashkohemi vota. Duhet pranojmë votën. Votën e këtyre se këta janë. Duhet edhe në këtë votë, unë vota ime peshon sa vota asaj zojës aty ose ati zotërës aty. Një vot kemi. Por ama këti mekanizmi unë I besoj plotësisht. Ky mekanizmi në ka shpëturni. Prej dy vitër, Sali Berisha ka bërë disa hapa në kuris të parimit të votës e për hir të bashkimit. Në kuvendin e 30 prillit të vitit 2022, Berisha ndryshoi statutin duke vendosur që çdo deputet I Partisë Demokratike është anëtar I Këshillit Kombëtar, për t'i dhënë kështu mundësinë çdo zër I kritik me të kishte vendin e tij në një prej strukturave drejtuese të PD-s. Në dhjetorin e vitit 2023, Berisha bëri edhe një lëvizje tjetër, ku vendi I mbledhur në datën 2 dhjetor vendosi që statuti mund të ndryshohet edhe nga Këshilli Kombëtar, duke krijuar kushtet për bashkimin e plot me grupin e Gazmend Bardhi dhe që do zbatohet për herë të parë nesër. Të martën, Partia Demokratike drejtuar nga Sali Berisha do të mbledh kryesinë më pas Këshillin Kombëtar dhe në mbrëmje PD-ja do të jetë me 4 nënkryetar. Gazmend Bardhin e agron gjakmarkajn dhe Oerd Bylykbashin e Luciano Boçin.